Në hyrje të kishës, në ditë feste si kjo, qëndrojnë të ulur lypsit. Kërkojnë nga besimtarët para, por në këtë ditë Pashke edhe vezë të kuqe. Shumë prej tyre janë fëmijë, ndërsa prindërit duket se I drejtojnë. Një ditë që nuk I nxjerr duar bosh, por që nuk I ndihmon të jetojnë ndryshe. Në mosha është ndryshuar në një mënyrë jetese për ta, ndërsa kësaj here kanë munguar vizitat e qeveritarëve që duket se janë më dorëlëshuar se të tjerët. Lypsit janë realiteti përditshëm, ndërkohë që numri I tyre rritet dita ditës.